Kombëtarja shqiptare është në praktikë një ndeshje vendimtare për të bërë pjesë e finaleve të Francë 2016, teksa na ndan edhe një ditë nga sfida e shumëpritur me Serbinë. Ekipi kombëtar vjen stërvitje në ndërtimin e teknikut Gianni De Biasi. Në dispozicion të italianit është i gjithë grupi i futbollistëve, të cilët kanë treguar një gjendje të mirë fizike. Dy seancat e para kanë qenë të karakterit atletik, ndërsa të martën pasdite ekipi ka punuar në aspektin taktik. De Biasi ndau futbollistët në disa grupe dhe ka kërkuar nga lojtarët saktësi dhe shpejtësi. Në momentin që skema nuk realizohej në mënyrë perfekte nga futbollistët, De Biasi ndalon lojën dhe ju shpjegon lojtarëve ku gabuan dhe i kërkojnë ta bëjnë sërish deri në perfeksion. Duke parë kondicionin e lojtarëve dhe rëndësinë e kësaj ndeshje, pritet që De Biasi të mos bëjë shumë ndryshime në formacion nga ndeshja me Portugalinë. Hysaj do të luajë në të djathtë, ndërsa në qendër mund të luajë Jim Shiti ose Ajeti. Pjesa tjetër e ekipit është ajo që luajti ndaj luzitanëve. I pranishëm në stërvitje ishte edhe menaxheri kombëtares Alban Bushi. Në një intervistë ekskluzive për Telesport, ish sulmuesi kombëtares e cilësoi ndeshjen me Serbinë si një ndeshje normale, pavarësisht komenteve në media. Sipas tij, Shqipëria do të dalë me pikë nga Elbasani. Unë e mendoj si gjithë ndeshjet e tjera, si gjithë ndeshjet e tjera të grupit, pavarësisht se është ekipi serb përpara, për ne është e rëndësishme loja në fushë dhe marrja e tre pikësh. Në kampin ton nuk është e tensionuar gjendja, ekipi është pa presion sepse objektivi jonë nuk është se ka qenë vendi parë ose vendi dytë. Objektivi jonë ka qenë që ne të rritemi dita ditës, të vlerësojmë në çdo ndeshje nga tjetë, në çdo ndeshje të marrim me radhë ndeshjet dhe të lejmë pas ekipin Armenisë. Ky objektiv tashmë është arritur, ekipi është i qetë, vendi tretë është më së sigurt dhe duhet me bë maksimumin që pse jo mos zëjmë vendin e dytë. Tifozët janë lojtari i 12 i çdo ekipi dhe për Bushin tifozët kanë një merit të madhe që kombëtarja ka mbërritur deri këtu. Tifozët kanë qenë gjithmonë arma jonë kryes më e forta, po thua, sidomos këto eliminatore, por edhe ato të tjera ka qenë është 20% 30% ky ekip kombëtar i ka meritet nga tifozët, sepse jo vetëm këtu, po edhe jashtë ata na gjithmonë na mbajnë karikuar. Sidomos ndeshjen e fundit në Danimarkë i 5 minutë i fundit kur Danimarka sulmon edhe ata ishin raport duke gërthitur. Është jep një moral shumë të madh një futbollisti kur ka tifozët e vet, sidomos jashtë fushës së tij. Kështu që është një merit e tyre që dhe ne ndodhemi sot në këtë pozitë. Menaxheri kombëtare se vlerësoi ekipin serb për cilësitë që ka në ekip, por theksoi se në ndërtimin e Gianni De Biasit ekipi është rritur shumë dhe luan pa presion. Jo, ekipi serb është një nga ekipet më të mira në Europë. Kjo nuk diskutohet, kanë vlera, çdo lojtar atyre ka vlera shumë dhe si ekip janë më përpara se ne, po ta marrësh në aspektin teknik. Por ne duke i bërë maksimumin çdo ndeshje, duke i vënë zemrën çdo ndeshje, duke dhënë 200%, duke ka pasur ndihmën e tifozëve, mendoj që ja kemi rritur deri këtu. Jemi rritur shumë nga ç'kemi qenë. Jo vetëm Serbia, por çdo lloj kundërshtari ka qenë shumë, ne kemi qenë të vështirë si ekip për çdo lloj kundërshtari, jo vetëm për Serbinë, por edhe për Portugalinë, për Danimarkën, por edhe sezonin që ka kaluar. Kështu që nuk i kemi frikë, pavarësisht ata janë më lart se ne. Si ish sulmuesi kombëtare si pyetur se ku shënon, 42 vjeçari tha se përveç portierit mund të shënojnë të gjithë. Ekipi jonë nuk është se ka, nuk kemi, do të thuash, talente, do më thënë super talente. Ne kemi një grup shumë të mirë që japin gjithë maksimum. Kene mund të shënoj gjithë kush gol, përveç se portierit.